është vetëm 18 vjeç, mirë po në sirtarin e ti tashmë ka të grumbulluara rreth 70 eksperimente, se cila më unike se tjetra. E falenderoj Allahun që më ka mundësu në këtë pikë me më rri, edhe para 2-3 vite kam nisë dhe më thonë me fillu me i punu këtu eksperimente, po edhe kom bo edhe shumë tira, kom po së qef kërë më thonë me i vëgëll, për shambull me i bo këtu, kërë kom po dikën që është të bo kësile eksperimente, më ka dukë shumë interesante, po apet unë ja kom njësë me një qëllim, kom ndesht me më rristë edhe shqyqyrë që ku jam sëtë. Përgatitja e gjitha këtyre eksperimenteve i mori kohë e përkushtim të madhë këti të riu nga vushtria. Në fillim, kërë ja kom njësë dhe më thonë me i bo këtu, e kom posë shumë madhë fështirë, për shambull, gotin nashta një eksperiment, më ka morë një detë. Ta është për shambull për gjësure, nashta maksimumi një urë, zbesej që koshonë sa ma shumë me morë. Dhe më thonë është kje orë ma këtë, dhe më thonë kje është orë me ajrë, më ka morë dikon dirin 4-5 ditë me punu, edhe kështë mas shumë të, dhe më thonë, porën matë modhe që e kom shti për i krejt eksperimentev është kje, dikon e kovë lirën dirin 50 euro dhe se ma shumë. Për realizimin e këtyre eksperimenteve, ky merakli shpenzoj një shumë gozat e madhe parash. Këtu dëhet për zdo sen, për zdo eksperiment dëhet ka një sen ekstra, për shamëll një bateri të rej, një qapëdio, një motor, një botan krejt, dëhet pjesë të reja, një morë. Planet e arbënorit për të ardhmen përveç shkollimit të cilin e ka kusht parsor, është edhe eksperimentimi. Jëmë 18 vjeqor, edhe këm dëshirë shumë më morë me këtu, se i këm në zemër tash këtu eksperiment, edhe së më në qasë letë me më dollë prej qifit, po e këm synim me vazhdu edhe ma shumë ma tutje, me këtu. E kom synim mrena diso vitev, 3-4 vite, e kom synim për me i bo tëre 1000 eksperimente, edhe një titull ma i veçant, ma kështu ma interesant është, po ma vun, dhe më thonë këqyri nëse mundem me shku në shtetet e jashtme, edhe me studiu, atje se ndështë është pak ma mirë, edhe më këthy këtu e kom synim apet edhe me punu. Kësi gjona edhe më bo për shumë për fatësu Kosovën për këtu. Madja i ka në plan të realizoj diçka më të veçantë për të darë në ndihmë persona me aftësi të kufizuara. Kom posë synim që në tardhmen me ndërtu diso pajisje me lojët cenzurav, diso qëshme jë thonë se kërruqe për që janë për të më shumë, për shambull nëse te kalujnë në për zëjvra se diska, mënen me tregu cenzurat që nëse konga të kjerën, edhe për me pështu ma letë, edhe e kumenu që me i punu disa robota që shërbejnë edhe për të moshumëtit që nëse nuk e kanë dikën në shpe, nëse janë veç dy të moshumë, për mjë një mu robotit dhe më thonë i asil bukën e këtu tjera të në ushqime. A i thot
thotë se përkraja institucioneve është e domosdoshme për të arritur majat e suksesit.